është familia e Petraj Milos, ajo që u dhunua nga policët malazez në doganën e Muriçanit. Si që pa dhe nga pamjet e publikuara nga jo që, profesori i njohur njëkohësisht ish këshiltari presidentit, u tërhoj zvarë bashkë me familjarët e ti, pasi si pas tyre, kjo makinë nuk ishte respektuar radhën. Burime për jo që Albania bën me dije se familia Milo ishte totalisht korekte me sjelljen e tyre, por dhuna e policisë ishte kafshërore. Në pamje duket se Milo dhe djali i tij tërhiqen zvarr nga policia, teksa shqiptar të tjerë duan ta ndihmojnë por nuk munden dot për shkak të frikës. Ndërkohë pavarësisht përpjekjes së redaksisë sonë, ende nuk ka një reagim nga institucionet tona shqiptare. Jo që Albania zbuloi gjithashtu edhe një nga policët që ka dhunuar këtë familje. Mësohet se ai është Nikola Boljevic dhe gjithmonë ka pasur konflikte me shqiptarët. Merr nga 10 euro, ndonjë Red Bull punëtorëve sezonal, sidomos nga Shkodra që të kalojnë pa probleme, shkruan një qytetar për jo që. Edhe një herë jo që Albania kërkon që të zbardhet kjo ngjarje dhe digniteti i shqiptarëve të vihet në vend. Është e turpshme të shohet shqiptarët dhunohen kështu në një pikë doganore, për çfarë do lloj arsye qoftë.